Si e komentoni, Zoti Meta, urdrin e bektashinve, shtet brenda shteti, që sapo është nga Zoti Rama? Grabici, më i madh në këto 34 vite të pronave, të bektashinve dhe të gjithë komuniteteve fetare në vendin tonë, hodhi idenë për krijimin e shtetit sovran të urdhrit bektashi në prag të zgjedhjeve elektorale në mënyrë tërësisht të njanshme, të pa konsultuar, të pa qartë dhe në kundërshtim me frymën e kushtetutës që sankcionon se Republika e Shqipërisë është shtet unitar dhe i pandashëm. Kjo është një shashk njëkohësisht për të larguar vëmendjen nga skandalet dhe aferat e tmerrshme korruptive, ku Edi Rama është përfshirë vetë, si dhe problemet shumë të rënda me të cilat përballet Shqipëria nga keqqeverisja e tij. Çdo përpjekje politike dhe diplomatike për të promovuar jo vetëm një nga vlerat tona kombëtare, që është toleranca e mrekullueshme ndërfetare, por edhe për ta identifikuar Shqipërinë si qendër mbotërore të bektashizmit, është e mirëpritur. Por kursesi, ajo jo vetëm nuk mund të keqpërdoret në funksion të agendave elektorale të momentit apo okulte, aq më tepër kur nuk janë të konsultuara, të mirë strukturuara dhe kur rrezikojnë të kthehen në një precedent të rrezikshëm për rajonin ton, ku ende ngelojnë idetë ogurzeza dhe fantazmat e ndryshimit të kufive, një nga nxitësit kryesor të cilëve ka qenë dhe mbetet Edi Rama, me qëllim destabilizimin dhe cënimin e stabilitetit dhe paqes të arritur me aq shumë gjak dhe sakrifica. Edi Rama në 11 vite në pushtet ka dëshmuar me prova, dhe këtë e din shumë mirë të gjitha komunitetet fetare, se vetëm nuk i respekton, por është edhe shkelësi më i madh i lirive dhe drejtave të komunitetet fetare, si dhe grabitësi dhe tjetërsuesi më i madh i pronave të tyre, sidomos të atyre në zonat bregdetare edhe në zonat më të lakmueshme për të ashtuquajtur investitor strategjik të Edi Ramës. Keqpërdorimi i fes bektashiane dhe çdo besimi tjetër për qëllime dhe nisma okulte është i papranueshëm. Bektashianët kanë qenë adetar nga më të shkëlqyerit në gjitha kohët. Bektashizmi dhe shqiptarizmi kanë qenë një dhe të pandar. Bektashinë kanë qenë gjithmonë në krye të rilindjes së vërtet kombëtare, televizive për shlirim, pavarësi e krijim të shtetit shqiptar dhe kur nuk kanë luftuar për krijimin e një shteti me bazë fetare, por për Shqipërinë. Deviza bektashiane, pa dhe nuk ka fe, është një manet që duhet të ruajmë si sytë e ballit. Po kjo vlen për gjithë njerëzit të cilët vërtet edhe besojnë të atë dheu, edhe besojnë të fe dhe jo për një të pa fe, që është grabici më i madh në 34 vite në vend i pronave të komunitetit bektashi edhe të gjithë besimeve dhe komunitetet tjera fetare. Dhe me këtë rast dua të konfirmoj atë që u vendos edhe në konventën historike të 27 prillit Partisë Lirisë, se Partia e Lirisë me ardhjen në pushtet brenda një viti do të kthejë të gjithë pronat ose do t'i kompensoj të gjitha komunitetet fetare, sepse është një e drejtë e cila u është mohuar qëllimisht vetëm për shkak të korrupsionit dhe të asgjë tjetër. Ashtu siç Ilir Meta, ku ishte kryeministër, i ktheu pronën ku është sot katedrala komunitetit ortodoks, ktheu pronat e komunitetit musliman në Fiere, kudo ku pati mundësin, mbështeti të gjitha komunitetet fetare, është detyra e shtetit të angazhohemi seriozisht për të kthyer pronat dhe këtë të bëjë Edi Rama, i ka të gjitha mundësitë t'u kthejë pronat që tani, se këto ide të tjera të tij janë aventura të cilat tashmë shqiptarët i dinë mirë. Dhe së dyti, mos harrojmë edhe diçka tjetër, se Shqipëria ka vetëm një kushtetutë, por ka edhe një proces të pakthyeshëm të integrimit të Europian.